Këngëtari e njohur humbjetën tragjikisht pas ndërhyrjes. Një këngëtare e njohur braziliane e ka ndruar jetë në moshën 42 vjeç nga komplikacionet e një kirurgjie estetike duke lënë të shokuar familjarët dhe dashamirësit e saj. Danili ndroi jetë mërkurën duke lënë pas bashkëshortin dhe bijën 7 vjeçare. Këngëtarja emri ploti së cilës ishte Daniel Fonseca Macado. Kishte kryer operacionin e komplikuar estetik të premten. Procedura e saj e reduktimit të dhiamit ishte kryer në bark, në kuris si dhe për reduktimin e gjokseve si pas mediave lokale. Komplikacionet kishin nisur gjatë operacionit në klinikën Pinhais, Brazil, çka kishte detyruar dërgimin e saj në spitalin e afërt, Curitiba. Shkaku i vdekjes nuk është publikuar, bashkëshorti i saj tha dje për mediat, trupi i saj vjen nesër në Macapa, ne jemi të gjithë të trënditur nga kjo që ndodhi, varrimi do të bëhet ditën e nesërme. Këngëtarja ishte e njohur në Brazil me këngën e saj Jam nga Amazona. Ajo kishte lindur në Afua pranë xhunglës Amazonës dhe kishte nisur të këndonte që në moshë të vogël. Pasi fitoi një konkurs talentësh në qytetin e saj, ajo ishte vendosur në Macapa, ku nisi rrymën e veçantë muzikore braziliane Brega me grupin Banda Sensao. Në vitin 2008, ajo u njoh me poetin Osmar Junior, që u bë producent i saj dhe bëri atë të famshme. Këngën e fundit e ndjera publikoi 2 muaj më parë. Sipas raportimeve, ajo kishte paguar rreth $5000 për operacionin, ndërsa policia tha se ka nisur hetimet për të zbuluar shkaqet e sakta të tragjedisë.